Ministri brendshëm Gjelal Zveçla ka njëftuar se provat që i gjetë në vëri nga sulmi terrorist i ka ndarë me ambasadat dhe agjensit për ndimore. Kosova ka akuzuar direkt Serbin që qëndron prapa sulmi terrorist, për është duke u zhvillura dhe etime që ta vërtetojnë këtë. Kë grup ka ardhur nga Serbia, ata janë të trajnuar në Serbi, të financuar nga ata dhe gjithashtu të pajisur nga ështëria Serbis dhe policia e saj, thas Zveçla për Guardian. Një pjesë armëve janë marrë nga magazinat e ushtrizi janë dërzuar të terrorisët që kanë ardhur në Kosovë nga Serbia. Zëdhënës i bes, Peter Stano ka thënë se shtetet antarë janë duke pritur jetimet për të ardhur dhe në një, një përfundim. Tash kemi një ndryshim të rëndësishm të situatës, pas ulmeve terroristet të së djeles në Kosovë. Për në është të rëndësishme që të zhvillon dhe përmbyllën jetimet, dhe kur të kemi pasyur në qartë nga jetimet që farëndodhi, ku shëndron prapa kësaj dhe ku shësh përgjegjës, pasë kjo do të jetë e qartë, do të marrem vendimet e duhura, thastano.